Me që dhe ashtë të gjesi tali në shtruada intervistës tjetër në kuadrë të drejtorisë të minxenjën sociale Komuna e Prishtinës do të lansoj programin komunitar për subvencionimin e kurseve të notit, kjo dedikuar pikrish fëmijëve të moshës 7 vjeçare për të fol asaj përket kësaj ideje pashtu edhe implementimit të saj. Të ptua në studio kemi Adelin Sahirit, njëri drejtorish e drejtorisë të minxenjën sociale. Do ashtë në një mëngjese? Në mëngjese për juve vjosa dhe për gjithë shikuesit e të shtatë. Na si që të kemi sot studio, aq më shumë të flasim për një projekt të tillë i cili ka të bëjë me fëmijët e që është gjithmonë në të mirë të tyre. Si e rri si ide? Sigurisht, tu e pas parasysh nevojën e madhe që kanë fëmijët tanë për të pasur mësime ekstrakurrikulare, për të pasur nevojë për të treguar afinitetet e tyre të ndryshme që kanë edhe në qoftë edhe në disiplina të ndryshme sportive, e mbi gjitha tu e pas parasysh rëndësinë që ka sporti në shëndetin e një fëmijë të vogël i cili është duke u zhvilluar dhe rritur. Ne e pam të udhës që të aplikojmë një program të ri që ka bazë për komunitetin, për fëmijët të cilët janë pjesë e skemës sociale, për familjet të cilat janë pjesë e skemës sociale, e pamundësit ekonomike të tyre, nuk e bëjnë të mundu që ata të kenë një përveç shkollës që shkojnë, të kenë një aktivitet ekstra, një aktivitet shtesë. Kështu që ka qenë një program cilë e është menduar në një rekord dhe të ndrejten, një ide cila është bërë, do më thonë, në bazë shumë të shkurtër, po e cila ka një bazë të gjatë, të asoj që çfarë kemi parë në teren, të nevojave dhe të kërkesave që kemi dhe të them drejtën dhe të qytetarve, kështu që po jemi të lumtur që e kemi nisë këtë program që është të rrisi jo vetëm për kryeqytetin, po edhe për tërë vendin. Po, zënë asekti, për në vesin, ju të lumtur janë pashtu edhe prindrit, atë cilë do jenë përfitues të kësaj edhe të këti projekti, bashkë me fëmijët e tyre, ju në Brabasken më të reguat që tashmo aplikimi vese se ka filluar edhe interesimi ka qeni malë qysh në momentin ku lojmë është bërë publik. E vërtet, qysh nga dje, zyret e drejtorisë e mjeqenje sociale kanë qenë të mbushura me palë, me prindër të cilët kanë ardhur për të aplikuar për fëmijët e tyre. Ky fakt neve na gëzon sepse janë përgjigjur në mënyrë masovike të gjitha ata prindër të cilët janë pjesë e skemës sociale në kryeqytet dhe fëmijët e tyre janë të grupë moshës të cilën ne vetë se kemi cikur, 6 dhe 7 vjeqarë, do më thonë që janë fëmijët e cilët vijojnë klasën e parë dhe atër fillon dhe hovi tyre i zhvillimit fizik e mendor. Kështu që neve na gëzon ky fakt dhe sot gjatë ditës do të presim aplikacione dhe nesër dhe po besoj gjatë javës do ta kompletojmë në tërësi si proces të aplikimit, pastaj edhe pjesa e verifikimit, sigurisht i tërë nëntori do të na merr këtë kohën sepse jemi edhe në fund të nëntorit në fakt dhe po besoj që dhjetori do të jetë vetëm muaji kur fëmijët tan do të mund të shkojnë në pishinat që ata kanë përzgjedhur, në kurset e notit që ata do të përzgjedhin edhe për të kryer këtë aktivitet. Po, a si do shkoj procedura tutje, si do shkoj përgjithja, pas aplikime dhe pas përgjithës të këtyre fëmijëve, gjitha da fëmijët si lëti plëcojnë gushtet, si do të bëhë ndarja atyre në pjesë pikrish, si që përmendat e në pishina dhe në ambjente, ku ata do fillojnë të mësojnë atë. Ne përgjithën e këtyre fëmijëve, kemi bërë në basë të listave që i pusëtojmë nga qendat për punë sociale, i kemi 3 njësin në krye qytet, dhe se cila prej tyre ka përpiluar listën e qytetarve të saj, duke të gjithë ju ka lëtsuar punën. Sigurisht në masë të madhe, sepse ne barën kryesore në drejtoritë miqenje sociale, thuaj se gjithë dhe në barë qendra për punë sociale, sa të bëhet fjallë si për organizimet të tila, por edhe për shërbimet të cila në mënyrë direkte i ofron si institucion. Andaj dhe kësoj radhe ka pos barën më të madhe qendra për punë sociale, a i kanë dërguar listat, janë përzgjedhur në bas të, nuk është larguar asë një fëmi, për neve ka qenë rëndësishme që të gjithë fëmi që janë pjesë skemës sociale, që janë të moshës 6 deri në 7, të jenë përfitues. I kemi rreth 200 fëmi, është një fakt i cili po, është një fakt i cili është na gëzon neve që po mund të arrim të përfshim të gjithë këta fëmi, do të jetë një ndihmës për 3 muaj radha zi do të gjatë, dhe do më thonë kjo ka që vetëm forma e thjeshtë e selektimit të tyre. I kemi listat, i kanë sjellur në drejtorit tonë në gjirologaritë bankare, konfirmimet të tyre si prendër që janë, do më thonë, janë pjesë e skemës sociale dhe pastaj është i tërë ky proces, ndërsa përzgjedhja se ku do të shkojnë fëmijët do të mbetet në diskrecionin e prindërve të tyre, ata ku do të përzgjedhin. Ne nuk mund të tua përcaktojmë, por rëndësishme është që të kenë dëshmi që pagesa të cilën e kanë marrë në emër të subvencionit për not të shkojnë në këtë drejtim. Për neve kjo ka rëndësi dhe sigurisht edhe këtë kemi kërkuar që kur shkojnë të bëjnë pagesa,
të sjellin dëshmi që me të vërtetë ndihmesa ka shkuar në vendin e duhur. Po. Tutje është ndoshta ka një arsye më specifike sepse është zgjedh pikërisht noti po, jo ndoshta një sport tjetër. Po, sigurisht. Noti është sporti i cili i vënë në funksion të gjitha muskujt tonë. Unë thash që fëmijët janë në moshën 7 vjeçar, janë në atë hovin kur fillojnë të rriten, të zhvillohen dhe duke pasur parasysh dhe benefitet e shumta si në aspektin social, në aspektin fizik, ata fëmijët do të gjithë përfshihen. Të gjithë fëmijët nuk do të jenë më nuk do të kuptoj askush se ky është fëmijë i skemës sociale dhe ky është fëmijë i cili nuk është skemi i skemës sociale, domethënë është fëmijë i cili ka prindrit në vende të punës, ka një status më të mirë ekonomik. Do të jetë gjithë përfshirja, të gjithë fëmijët do ndihen të barabartë, edhe kush shkojnë në klasë, kush shkojnë në shkollë, ai do të tregojë që un kam shkuar në not, askush nuk do ta di si ka shkuar ai në not. E rëndësishme është që ai si bashkëmoshatarët e tij do ta ketë një aktivitet jashtë shkollës, gjithë përfshirja, aspekti fizik i vë funksion thash edhe një herë të gjitha muskujt e trupit, edhe nuk ka sport më të mirë se sa për shëndetin dhe rekomandohet edhe nga ata të cilët me cilët ne dhe kemi biseduar me njësit e notit, me ekspertët e kësaj fushë, të cilët thonë se fëmijët, domethënë sporti më me benefite të shumë festa është noti, andaj edhe e kemi po. E po ashtu, duke pas parasysh që është njëri prej sporteve më të kushtueshme në vend, gjë e cila dihet nga prindrit, nga një prindër të cilët i dërgojnë fëmijët në këto kurse të ndryshme, sporti është njëri prej noti është njëri prej sporteve më të kushtueshme. E po ashtu, domethënë ka benefite të shumta. Jemi të lumtur po e shohim edhe në ekran që e keni hedhur. Domethënë ka shumë rëndësi që fëmijët tanë të mos marginalizohen, që fëmijët tanë të jenë të barabartë pa më parasysh statusin e tyre social dhe ekonomik. E këtë po përpiqemi si drejtori ta bëjmë në vazhdimsi duke integruar në të gjitha segmentet e mundshme. Po ishin entuziast për ndërt të cilët janë njerëzit e kulturës. Sigurisht. Vetë fakti që dje ka pasur një numër aq të madh të tyre të cilët kanë ardhur në drejtorinë e mirëqenies sociale, kanë ardhur në kryeqytet për të marrë këtë beneficion, sigurisht që entuziazmi e tregon dhe entuziazmi sepse dje ka qenë vetë se e hanë, dhe ata kanë pasur tërë javën në dispozicion, por dje gjatë tërë ditës kolegët tona kanë punuar me këta prind për t'i marrur aplikacionat. Po, ndërkohë, është vanin duke punuar tjetër? Jemi në shumë drejtime, vjosa me ta drejtën, si drejtori, kemi shumë fokuset të ndryshme, për neve mbetet gjithmonë e rëndësishme dhe kruciale që mirëqenia e secilit qytetar në kryeqytet të jetë në nivelin çfarë ne dëshirojmë, dhe këtë e bëjmë duke ofruar programe të ndryshme, duke ofruar ndihmesa të ndryshme, duke e munduar ta përmirësojmë çdo ditë cilësinë e qytetarëve të Prishtinës. Ne, domethënë tash së fundmi vetëm e kemi bërë dhe renovimin e shoqatës qendrore të shurdhërve të Kosovës, një investim i cili ka kushtuar mbi 60.000 euro, një kosto të cilën e kemi marrë përsi për ne si drejtori, si kryeqytet. E po ashtu jemi edhe në banjën e Istokut, ku e kemi pushimorën e të moshuarve, e shoqatës komunale të pensionerëve të Prishtinës, edhe aty jemi në fazën finale të renovimit, është bërë renovimi tërësishëm, e po ashtu edhe inventarizim, dhe po besoj që deri në fund të nëntorit vetëm se do ta përmbyllim. Jemi po ashtu në fund të funksionalizimit, në fund të procesit për ta funksionalizuar qendrën për rehabilitim për personat me sindrom Down dhe autizëm, një qendër moderne e cila do të jetë tashmë ne vetëm i kemi kryer të gjitha procedurat me dy shoqata që do ta gëzojnë këtë objekt dhe anëtarët e saj do të mund anëtarët e tyre do të mund të jenë pjesë e këtij objekti. Kështu që jemi edhe në këtë drejtim, po ashtu me procesin e ngrojes, me subvencion për ngroje ka shkuar gjithçka procesi mirë mbar. Familjet të tona kanë qenë përfituese, kemi 420 familje të cilat kanë qenë përfituese në herën e parë, po ashtu do të përfshijmë edhe kësaj radhe për të ngrohur gjatë stinës së dimrit. Ka shkuar dhe ky proces shumë mirë, e kemi përmbyllur në afat rekord, e po ashtu edhe disa familje të tjera të cilat nuk kanë mundur, rreth 200 po besoj që do të jenë, do të përfitojnë nga ndihmisa në formë monetare, sepse jo të gjithë ngrohen me dru, ka dhe forma të tjera që qytetarët tonë i përdorin, jetojnë në banesa kolektive, në ndërtesa kolektive. Kështu që edhe këtë pjesë po mundohemi që të përfshijmë sa më shumë qytetarë. Po e rëndësishme për neve, sepse po ka shumë ndihmesa në shumë fronte që po ofrojmë, e rëndësishme për neve është që të krijojmë përshtypjen të qytetarëve sepse duhet largohen nga skema sociale. Për neve ka rëndësi shumë që ta zbresim numrin e qytetarëve që janë përfitues nga skema sociale sepse kam frikën që
nga një po fillot të krijohet ajo ndjenja pak e dembelizmit, duke pritur vetëm nga shteti, por ne do të jemi ata që i ofrojmë shtetit. Është rritje si për kë numër ditë? Jo, fatmirësisht kemi në kryeqytet, pse kemi marrë mandatin në vitin para 2 vitesh, kemi rreth 400 veta të cilët vetë janë larguar, 400 familje të cilat janë larguar nga skema sociale. Kjo ndodh për faktor të ndryshëm, qoftë në mungesë të plotësimit të dokumentacioneve që duhet dorëzuar në ministri, qoftë emigrimi, qoftë edhe dikush prej tyre sigurisht edhe ka gjetur punë, gjë e cila neve na gëzon shumë. Ky fakt e po punojmë sidomos me gratë që ti pavarësojmë, po mundohemi të punojmë me gratë në aspektin ekonomik, me shoqata të ndryshme, me organizata të ndryshme, për të na ofruar sa më shumë programe ku gratë fuqizohen dhe janë të zonjat e vetës. Jemi duke punuar pra në shumë fronte, por mos me bënda shtatë e bëj. Po, është e vështirë me i përmbyllë gjitha këto projekte, me qenë se shpesh drejtoritë kanë edhe një buxhet të caktuar që të limiton në realizimin e projekteve të tilla. Sigurisht, ka sfida shumë të mëdha, po mbi të gjitha ne kemi sfidat, sidomos tek si drejtori, po flas tek investimet kapitale, më shumë në pamundësi për të realizuar ato të holla të cilat i kemi në dispozicion për shkak të shumë faktorëve të ndryshëm të cilët nuk varen nga ne si institucion, po me buxhetin që kemi vërtet që ka sfida për të dalë në ndihmë të gjitha kategorive shoqërore që ne mbështesim, sepse ne mbështesim sikurse fëmijët, mbështesim të moshuarit, mbështesim gratë të cilat janë nënave të ushqyese që kanë dhunë në familje, mbështesim leona që janë pjesë e skemës sociale duke ofruar nga 500 euro në momentin në cilin ato sjellin në jetë fëmijët e tyre, mbështesim gratë që janë viktima të dhunës duke ofruar dhe atyre një pako prej 500 euro në muaj për të mbështetur deri në 2 vite që ato të jetojnë, të paguajnë qiron, të kujdesen për fëmijët e tyre pa pasur nevojë që të shkojnë edhe një herë tek dhunuesi, te ish bashkëshorti apo ish i dashur. Dhe normalisht mbështesim edhe personat me aftësi të kufizuar, me gjithë aftësinë e kufizuar të shurdhrit, të verbrit, aftësinë e kufizuar fizike, aftësinë e ndryshme, aftësinë e kufizuar mendore dhe intelektuale. Punojmë me të gjitha grupet të cilat janë të cenueshme në kryeqytet dhe vërtet është problematike që të gjitha nevojat i përmbledhin, por ne me kapacitetet që kemi, them nga një jashtë përsher, duke pas parasysh që kemi dhe një ekip të jashtëzakonshëm në drejtori i cili është i pandalshëm në ofrimin si të projekteve, si të programeve dhe si të zgjidhjeve për secilin qytetar, atëherë puna bëhet më e lehtë. Sigurisht dhe nevojat e qytetarëve arrin pak më lehtë të adresohen dhe të përmirësohen. Ka shumë nevoja, shumë kërkesa, ne mundohemi dhe përpiqemi të luftojmë me ato kapacitete që kemi. Kur them luftojmë, e them në kuptimin e butë të fjalës, nëse mund ta gjejmë një të tillë për fjalën luftë, po mundohemi që të realizojmë të gjitha ato kërkesa që vinë tek ne. Po, në bazë të projekteve ndryshme që përmendte, po anë që janë dëshira dhe shtetet ndryshme përmendte, nëse zgaboj komunën e Istogut, ekzistojnë bashkëpunime të tilla me komunat të tjera, cilat kanë për qëllim realizimin e një projekti dhe çuarjen e tij deri në fund? Normalisht ne bashkëpunojmë me komunat e ndryshme të kryeqytetit, kur kemi ide, na konsultojnë dhe kur kanë vrata ndoshta ndonjë ide dhe ne mundohemi t'i konsultojmë, por si kryeqytet i paraprim gjithuajse çdo herë secilit aktivitet apo secilit projekt dhe program. Kur thashë te banja e Istogut, atje shoqata komunale e pensionerëve të Prishtinës, ata e kanë një prond të tyre, e cila në kohë të caktuar ka shumë që kanë janë të një qyteti tjetër, por kanë prona në një qytet tjetër. Kështu që ne kemi investuar në pronën e shoqatës komunale të Prishtinës që është në Istog. Kjo ka qenë gjitha normalisht na kanë pritur shumë mirë dhe komuna Istogu, drejtoresha atje Merita Muzliaj, të cilën edhe e falenderoj për këtë bashkëpunimin që kemi pas në secilën etapë të zhvillimit të punimeve atje. Kështu që bashkëpunimi jon sidomos me drejtoresha të cilat janë drejtoresha të mirëqenies sociale, po dhe drejtore kemi dhe një në Prizren që është vetëm i mirëqenies sociale, është në formën më të mirë të mundshme, sepse në gjitha qytetet e Kosovës, gjithë të cilën po adresoj edhe këtu në këtë emision, po shfrytëzoj këtë mundësi që po më ofrohet, po lobojmë që të ketë drejtori të mirëqenies të ndarë nga drejtoria shëndetësisë në të gjitha komunat e Kosovës, sepse po e shohim që kur ka drejtori të mirëqenies që është e shkëputur nga ajo shëndetësisë, po adresohen shumë më mirë dhe shumë më lehtë kërkesat dhe nevojat e komunitetit. Keni nevojë urgjente për një kompetencë të tillë dhe një ndarje të tillë? Ka nevojë në komunat e ndryshme të Kosovës, sepse ne në kryeqytet e kemi, i kanë edhe 4 komunat të tjera, por jo të gjitha komunat e Kosovës, që jemi pakicë si komunat të cilat kemi të ndarë drejtorinë e mirëqenies me atë shëndetësisë, kështu që ne po përpiqemi të lobojmë, por normalisht kjo është diçka politike të cilën e vendosin secili kryetar komunash në bazë të nevojave që ata i shohin, po është shumë e rëndësishme që të ketë drejtori të mirëqenies sociale në secilin komunë të ndarë.
ndarë nga ajo shëndetësisë. Diku. Zonja Saiti, ishim dalë edhe një herë edhe tek pjesa e projektit me notën. Ka një afat të caktuar deri kur përfundon aplikimi i gjitha këtyre familjeve? Kjo javë do të jetë përfundimtare për të ardhur në drejtori dhe për të dorëzuar të gjitha dokumentacionet, sepse dhe ne kemi një afat kohor, një limit kohor kur duhet të dorëzojmë dokumentacionet dhe kur duhet pasaj dhe të bëhet pagesa, sepse mbyllet pasaj thesari në mes të dhjetorit dhe nuk mund të ekzekutohen pagesat, e për një ka rëndësi shumë që projekti të nisë nga dhjetori e të përfundoj në shkurt. Cili është dokumentacioni që ju duhet pa tjetër që të kemi? Dokumentacioni shumë gjë e thjeshtë, duhet një konfirmim bankar dhe një letër njoftimi familjarit, sepse në listat vese i posedojnë nga qendrat punë sociale, që që mjafton të vinë me konfirmimin bankar që e kanë aktive gjirollogarinë e tyre dhe sigurisht letër njoftimi për të dëshmuar që janë ata. Zonja Saiti, faleminderit shumë që ishpalosë të gjitha këto detaje bashkë me shikuesit, po besoj që ata cilët janë të interesuar pse jo kanë kohë dhe ta shfrytëzojnë këtë mundësi të jetë mirë për fëmijët e tyre dhe për mirëshenjen e fëmijëve. Sigurisht, neve na gëzon shumë ky fakt dhe jam shumë i lumtur që ka marrë dhe Jehovën të Madhe ky program i juni. Ky fakt na gëzon sepse vërtet gjërat inovative, vërtet është e rëndësishme të bëjmë një herë mirë diferencën, nuk mjafton vetëm të kemi raste sociale, nuk mjafton vetëm të ofrojmë qytetarëve tanë gjanat bazike elementare. Duhet dalim për te i kësaj, e ne po përpiqemi vazhdimisht ta dëshmojmë. Ishte kënaqësi. Faleminderit.